Qyre një natë, thot ti falu një natë, gjoja ato, lëpet e ato. Po në qovë se aqëllan, adin sa bjen nimi muaj, adin qka i bjen nimi muaj me adhërvëllon. Se në zakon është e masëm nimi muaj 83 vjetë, unë e përdojnë e për të ndryshe. Në qovë se ne e godasim natën e katët natërim, ne e fitujmë një jetë. Ne në basë të një jetë i këna mu gjyku. Bëse që vishë të përsëllim e vëmanje këtë. Ne këna mu gjyku të Allah në basë të një jetë. A e kemë një jetë veç? Një e kemë. Një lindje, jetojmë dhe vdesim. Kaq, nuk ka mundësi për rikëthim me rëfondet tëra. Do të na përfundojmë me një jetë. Një jetë është vendimtare. A këna me përfundu në gjenet apo në gjenet? Kjo jetë e jone që e kemi, me gjitha angazhimet tona, nuk spëtojmë pa ndonjë gjuna. Jena më katar, apo? Herë gabojmë, herë qëllojmë, tani dikur flajmë ma shumë, tani hupim vak dikun, që është të qysh munon me përmblidh vetë në fund dhe Allahot, që t'je që ne e ka dhonë, krejtë smoj të më zotë me qësë që shke kërku, po jena munu ka pak qështu. Dhe një jetë ka që më rëndësi që jenë ka për neve. Allahot për një natë, po ta falë një jetë. Që jenë një është e mjaftushme me t'ju në gjenet. Se ti që ato një e ki realisht. Allahot po ta falë një jetë, po ju më rëndë një jetë. Apo, po më rëndë një vitit një jetës tonë apëta, një jetë ekstra. Dhe ajo jetë e natës e kate që te fitan, nuk është jetë tani si ke jona. Ka gjunahe, ka gjume, ka fletë, ajo natë ka veç adorim. Paramena me i dole Allahot një rab, i ka jetu 83 vjetë. Qështu paramena, ka jetu një 83 vjetë. Kur dalë të Allahot gjemë dhe uala, fletur në ka, ky njeri veç u falë. Ky njeri veç ka bo dhikër. Qështu mëre, a kur s'ka fletë? Ja, kur s'ka fletë, as kur s'ka ngërbuk, as kur gjuna s'ka bo, veç është falë, veç ka agjeru, veç ka dhonë sadaka. A është kja mundshme me jetën tonë? Nuk është e mundshme. Allahu po dëmë të falë një jetë që është të paqë, një që farë ne kemi në dytë të pasër me një natë brana mujtë Ramazan që është natë e katërdhënë. Ta shtima të apo dënë një jetë me dënë për jove. Njerëz japin para të majme me qindre mire euro, apo japin para për me shëru të sëmur në tyne, duke shpesuar se edhe një javë jashtinat e gjerin atë të tyne. Pse e nuk shtyët, na du një marë se vebet, për mirë për vebet saktim në latë. Sa është për nësi jeta? Sa është për nësi jeta për njerion? Nërsa Allah u për thotë, nuk kini me pagu me pare. 83 vjetë të dho, në qofë se 10 ditë e mëram të atë këti muji, je pak ma i vëmendësëm dhe ma i kujdesëm se që ke qenë në ditë e tjera. Për. Kjo është të këtia me Allah në hapur, kush dënë le të prarën, kush dënë të tjo balë vjetë ka më në spovinë, ma shumë o Zotë, ani kjo punë e jote është, po kush ka dëshirë, 83 vjetë Allah më jashtu, dhe këtë pasër me konë, e ka shansë në natën e 4-3. Ndaj, kjo kujdes, kër rrë që Allah për të njëtë krahon, e për të një mënë, kjo kujdes që Allah njëmi muaj, e sa shplime tjera, qëfar provokon zemrën tonë? Dëshrit madhe për Allah në gjëllevalet.